Aj, zoti më. A mundesh me gjetë profesionin që jam ka mendoj me veç pas pyetja? Unë kom me mendu një profesion edhe kë me pyetje që i bën ka më mundu me gjetë. Tash më shkruajm këto profesionin që me po jo, po ky nuk e ka okay. idenë se cili është ky profesion që ne kom shkru këto. Edhe i ka drejt me i bo pas pyetja. Bëj pyetjen A e është parë. diçka me muzikë, me sen? Jo. A, do me thonë me muzikë s'ko Heq, heq, bëj heq. sen. Kur gjë. Diçka e këtyn e herit. Është profesion i ka hershëm, kështu që. I ka hershëm. Po, bo qysh majte. Hajo është profesion aktiv. Ai sen me bakti, ai sen. Po, Po, po. I qa të jenë Do mu temje? po, në temje mas? Temje, po jo veç me bakti, ama jenë tem. Aj, zoti më. Me bakti po në gjenerale, tash kuptojte, që shpe kupton këto? A mos bë pyetjeve që shpe kupton, baktit edhe gjenerale. O kjo, o që shoko emri mjeku i kopsh vëvem? Veterinar. Ej, ej, ej. Bravo, bravo, i ke fitu 20 euro edhe 20 giga prej supersimit, O, kështu që i faleminderit gëzosh. shumë. Edhe me mësu sa ma shumë profesione, kështu. Hej, faleminderit shumë, ma i gëzosh. Po ti, a e gjen dot se çfarë profesioni kam unë të vërtetë? Shkruaj në komente.